Mirë, jemi rikthyer në studio, do të flasim për Europën. Europa pritet të shkojë në zgjedhje në një situatë në fakt kaotike edhe për shkak të luftës që po ndodh në Ukrainë, për shkak të konfliktit që po ndodh mes Izraelit dhe Gazës, për shkak të impaktit ekonomik që ka pasur lufta, por edhe të kërcënimeve të herpashershme për akte të ndryshme teroriste, gjë që ka bërë që të rriten disi edhe partitë ekstremiste, edhe pse eksperimenti në fakt i ndodhur në Holland, i cili ishte edhe fitoria e ekstremistëve, nuk rezultoi e suksesshme pasi kandidati që fitoi zgjedhjet nuk arriti të krijojë as qeverinë. Po çfarë pritet të ndodhë në këto zgjedhje, cili do të jetë impakti në vendimarrjet e Bashkimit Evropian kur tashmë kemi një hap të parë drejt heqjes së vetos, asaj që mban peng shumë zhvillime të rëndësishme brenda vendimarrjes së Bashkimit Evropian. Emilio Çika, pedagog i marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin Mesdhetar, është me mua në studio për të diskutuar për këtë çështje. Emilio, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Po rriten ekstremistët, rriten deri ditën e zgjedhjeve, pastaj europianët kujtohen se kujt duhet i besojnë. Është një kurb që edhe në zgjedhjet e mëparshme të Parlamentit Evropian ka ndodhur. Një para fushat dothoria e cila jepte rezultate të larta, madje në disa vende i silte dhe si forca të para. Megjithatë, zgjedhjet e 2024-s, të 6 deri në 9 qershor të 2024-s, do sellin do thoja ndoshta disa ndryshime. Ndryshime të cilat vinë në radhë të parë që nga numri i deputetëve, të cilët do të jenë më shumë kësaj radhe në Parlamentin Evropian, dhe e dyta do ketë një ndryshim me atë që ka qenë legjislatura e mëparshme e vitit 2019, e cila pati dy sfida kryesore, në mos tre për të përballur. Ajo që ka qenë në radhë të parë pandemia, përballja me pandeminë, e cila ishte e papritur. E dyta kanë qenë është lufta në Ukrainë, okay, por edhe problematika të brendshme të cilat vinë si rjedhoj e këtyre dy zhvillimeve. Ndaj i kategorizoj si tre, do thoja, zhvillime të cilat është përballur si Parlamenti Evropian, por edhe gjitha institucionet rjedhimisht të Parlamentit e Evropian. Parlamenti Evropian ka një rëndësi të veçantë sepse me zhvillimet e reja dhe me ato që janë zhvillimet politike brenda Bashkimit Evropian ka një zë të shtuar. Një zë të shtuar i cili ndikon dhe në ato që është drejt për drejt në ato që janë politikat e Bashkimit Evropian për të gjitha vendet, por edhe politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Pra ka një zë i cili mund të sjellë ndryshime dhe ndryshime të cilat mund të ndikojnë siç edhe ju e paraqitët nga forca të cilat do jenë kryesuese në Bashkimin Evropian apo grupimet politike. Tashmë kemi, ose në legislaturën e tanishme, kemi dominimin e partive të cilat janë të djathta, të partive e dyta grupimi më i madh janë partit, do thoshja, të qendrës së majt, por partit popullore janë ato të cilat dominojnë edhe në fund të fundit në përmjet asaj që është ideologjia e tyre. Dhe qëndrimet ideologjike, por edhe të politikave të cilat përfaqësojnë këto parti. Rrezikohen tashmë ose një pjesë e vendeve shumë të rëndësishme mund të numuroj thuaj se rreth 9 shtete të cilat rrezikon në një farë mënyrë, e them në thonjza rrezikon, sepse në fund të fundit edhe për zgjedhja e partive qoftë ekstremit është një votë e cila është popullore. Dhe brenda logjikës së zgjedhjeve brenda Bashkimit Evropian, flasim për një demokraci, pra janë vende